Fëmijët e qendrës kulturore Fato Berberi dhe studios muzikore Agiselfo e përcjellin urimin për festat nga pazari karakteristik. Koncerti I fundvitit erdhi mbrëmjen e djeshme si një kartolin urimi për banorët Gjirokastrit përmes këngëve, valleve dhe interpretimeve në instrumenta muzikor, të cilat I ashtuan më tepër magjinë qytetit të gurt. Performanca e artistëve të vegjël u ndoq dhe u duartrokit nga shumë prindër por edhe qytetar, të cilët shijuan koncertin e fëmijëve dhe u bën pjesë e mesazheve apo urimeve të përcjella nga vetë ata. Me rastin e festave të fundvitit, përshkëndjen e vitin e ri, qendra kulturore fëmijëve Fato Berberi e bashkisë Gjirokaster Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi bashkë me Ruta Kofshin.